Origin EDM Rewind to a Mirësiv EDM edhe me një episod tjetër. Sot jemi here këtu dhe prapë edhe me një video, edhe sot jemi here këtu me diçka më speciale dhem, sepse sot jemi kena me lut Minecraft, po kena me lut Minecraft Dragon Tower Defense. Që do më thonë dhem, ju tashmë vetë se i dini se qa është, nashta dikush për ju nuk e di se qa është Tower Defense, po është për me mbrojt që si do me thonë me mbrojt kullën kryesore, ose këtu në Minecraft është me mbrojt qitë vojnë, edhe na duna me rrujt, këto janë dragona që muna me i përdor ne që ta rrujnë vojnë. Do me thonë, to janë të mija, duna me i bleqe këto, pa unë burko dhjem kena me e nisë, shumë për juve e din, po shumë për juve nuk e din. Që dhjem kena me njës direkt që ta është kamo vë kalzut jo ka njo. Besë se ju e dini përshkak se shumë për juve kanë lyt të The Balloons dhjem, po ose Plants vs. Zombies. Është e njëta si ato dhjem, vetëm se këtu jena në Minecraft dhjem. Po, okej, okay, me sa duket kjo është regeneru mapa e cila toja kjo është mapa, po kështu që djem, pa unë burko djem, kena me njës, po që me du, që me bo herë në par djem, është se, kjo dhe me thonë është mapa, kjo është voja që na duna me rrujt, edhe qëta është duna pa tjetër me shku njëherë tek shopi djem, sepse duna me shku në shop djem. Kështu që le qkojmë tek shopi djem, që, tu dhe me thonë jena në dyqan, tu me në dyqan, o, se të matë, qëfar? Pse është një kjo skeletoni që këtu? Kjo skeletoni, pse ka dalë që këtu? Djem është me gabim, po nejse e mytëm. Okej, okay, ka pas një glitch. Qyre, kjo është, i tu jena në dyqan djem, edhe kjo është dragon i cili më shetë. Tu kena ka 32 gold djem, i kena dragonat për mi ble. A uke okay, djem, ka me shku me dragonin e zi? Po, e morra një dragon të zi. Ka me marra edhe qitë bardhin. Nuk ja kom identim se qëfa janë të bo, se qëfa janë të bo këta, po nëjse. Po është të tjem, nuk janë vetë dragona që duna me mëjt, po duna edhe unë, kështu që unë ka me marrë një dy steka që këtu. Po, shqitjet nuk ka me marrë, sepse kam një shpat, ka me marrë djem dragonat, jo, s'po muna me marrë. Do me dhore morëm të kuqin, të ishilin, të blu, nuk mundem me marrë, sepse e rgjum pare këmo. Oke, okay, kena edhe 28 pare. Me shto pare ka me marrë një bow edhe ka me marrë shigjeta. Oke, okay, një arrows, sa u bon 32 arrows. Oke, okay, ka me marrë edhe pak. Tash ka me marrë steka. Oke, okay, në regullime që tash jena rikëthy prapë tuk të gveni ku duna me rrit që djem. Oke, okay, pikës pari djem, këtu është dita parë, këtu ende nuk kanë me ardhë zombit që do të nga prishin apo mobsat, se ka plot se nuk ka vetëm zombi, po ka edhe do përbin qatë tjerë djem. Që që mu ka me bo, ka me mëllë qitë, sepse djem ju e dini, është një zloj për afërsisht si Egg Wars djem, po vetëm se këtu djem duna me rrit nga përbinqat. Oke, okay, kam me mbulu mirë djem, që të mos e kene edhe qa qletë për me e thy, shu që unë kam me bo që si, kam me bo edhe një shtres kënej, po djem, është tepër interesant djem, vetëm pritni edhe qyni se qfa ka me ndodh djem, edhe pse ju tash nuk e keni ide se që e në tu po, po nejse. Shtash djem e kom pulu mirë, është të mena qyre që farë, kësule kam, në regull, shtash djem tu ka me i vnu dragonat, tu ka me bu dragonat, to dragonat që i djem, tu muna me i vnu ku duna ne, shu që unë ka me vnu, një ka me vnu qik tu, red dragon, ka me fug qik tu. Ky është dragon i kush djem, qyre, u rrit që tash ky është send TNT djem, të po ashtë u munesh me i përforcu djem, për me i përforcu të shto djem, duhet me i dhonë që këty të kuqit, dunat me i dhonë rërë dhe TNT djem. Nuk kam e shpegju të për shumë djem, sepse përshkak se djem, të fillojmë direkt në loja, sepse duhet të prit një shumë derisa të merë një vesh, po kene me marrë vesh djem të ullu qësi. Edhe një dragon ka me lonë Black Dragon, dragonin e zik tu ka me lonë, i bardhi është atje, me qka ushqet kjo? Ushqet me kola dhe tinted glass, ndërsa i bardhi me topabore dhe kalcit, nuk e kom i tënë se që është ajo. Po mund është me ushqyndjem, edhe në qëfë si ushqyndjem, bën më të fort. Tu kamelon dragonin green se nashta del për këtu, kështu që edhe njerë djem bëm ka bim, shkrem të amarem, shkrem tek egu, tek voja,
po shkojmë te kjo vojadim edhe që këtu djem ka me bo direct interact që do me thonë muna me shku ok skip day yes ok djem incoming wave që ta është djem direct ka fillue loja do me thonë po ashtu nga dhe 20 gold për shkak se do me thonë nuk kam baru ende që ajo do me thonë kur përkallon ditën djem e ke të je pare që kësh përsëri në shop shu që djem që kena këtu jon këto kam e ryqë këto edhe që ta është kam e njës direct djem mobsat, por ende nuk ka nis. Ok, që mundesh me shqip leaves edhe slime blocks. Ok, kum ka me gjetun slime-at që tash. Ok, nejse. Shash po presim për me zombit, për me ardh, edhe pse merrem pa kodim, kam i marrë, oh, që ku ka zombi pardjem. Ok, që këtash djem tu është një zombi, kalzon se ku jo në fakt, po kështë i drësi. Ok, që ka një zombi këtu djem që kam e mytun, sepse është tu ardh për tek... Qajodim, oke, okay. E myta një zombi Qyrim që një, dy, tu, kit po afrohen djem për me mëra myt Po po ashtu edhe dragonat i kema djem, që që në regullo Ka me ushqy pak qit, jo, ky nuk është me send Ky është me rër Qyri djem, po i gjun me zjarë djem, ky Oke, okay, ka me ushqy edhe pak Oke, okay, në fakt me tjene dy të me hedh Oke, okay, oke, okay, oke, okay, po na afru zombi Djem, zombi nuk po mysin, vetëm se jën tu Qyre po vene dhe shkaldjem që ka me i lartë Qyre djem është tepër e rënd Ndërsa kjo i ziu djem vendon blokat zesa në qëfë se shkela ty djem dekin zombit Po qena dhe dhe gold Kena këtu Oh djem Mesa duket i pas kanë rënd një her Oh djem a peshini është tepër e rënd Sepse i kanë pas rënd Sepse unë kanë pas 5 jetë djem Në fakt voja ka pas 5 jetë Qyre gjeni këtu në gjathë por qash ka 4 sepse qyre kjo jeshila nuk po mundit me mërët edhe qashmir shu që unë ka me i vun do bloka që si vetëm që ta kena pështirdjem për me uafru ok, që ndodh kënej a jeni në regull ok, ka me ndihmu edhe unë djem sepse bët edhe ma e ronë që tash qyre ku është edhe tjetri ndërsa ky i bardhi nuk e dia a është tu bodi qka ose nuk është tu bodi qka që Po djem qyre Ky dhe me thonë Bjen tjetër soj I nga dalëson po ashtu Po Ndërsa O Djem Unë ka hy edhe njo Qka është ndodh Jena të e hum djem Edhe pse ka 3 jet djem Bloka nuk kam Gjithë senet këshia Edhe 12 zombi kam met Kështu që unë kam e net Me jetin tim Kam e mbret Qeku është Kam e vinu edhe një blok që këtu djem Hajde afroju këtu Hajde afroju që këtu E mytem, edhe që të blokën këtu ma shpejt Ta mbulojmë mirë Oke Ku ka zombi? Oh, tjem, to që janë me mburoja janë tepër të fuqishim Edhe zombi, edhe dragona duk mune me Ndihmu qaqum Shu që, oh, tjem, dy jet Përsëri pas kanë rond Oke, kam e rrit 13 enemies, ende po vin Nuk e di pse nga vin të zombi tjem Oh, lart, kjo jeshilja nuk po ndihmu niq Jeshili nuk po ndihmoni Oh po po largohu Oh për pak djem Oh në fakt i ra edhe njëherë Edhe një jet ka Djem qa të doth Nuk po di hiq me lyt Sepse Okej okay, Zombi tjetër tu Zombi tjetër atje Okej që duna me bo Mos ma afro tek Okej okay, kjo po mi djek blokat Ky I kuqi do me than Huh djem Tepër Loja keqe që ta shpo më vinë Sepse Spo muna me bosh sen Oke okay. Qështë mos se kanë me na myt Uh tjem edhe një jet ka Edhe një jet këtjem ka Oke okay, kom bo plot pare Po ende pse nuk e din Pse nuk mbaron ende Pse ka qiron të koka Që kjo nuk e kuptoj Nashta ka me bo skip day Edhe tana e maron Me siguri që ashtu është Qështë unë ka me bo skip day Skip day Hëp Ti mysim një këto Se mos më mbaron loja Mos që ta është djem skip day Yes Shpresoj Mo E kena hum djem Për shkak se desha me bo qësi Ok djem Qyre Kjo ka paskon hera e par Nuk ka kon edhe qash mirë E kena up direkt Për shkrem djem me përvu për sëri Ok djem Jena rikëty prap djem edhe qatu në me bo kësajra dhe djem Osht me mulu për sëri qit Edhe
Qa duna me bot tjetër? Erën e pare kena hup qatë shpejt djem, por që kësa e radhe beso se kena me e fitu. Për shkak se ape pa djem se qa po bot. Ape pa djem se qa po bot. Nëjse, qa duna me bot qtash djem? Kësa radhe isha në shop dhe po ashtu e mora dhe Blue Dragon. Që do me thonë, këtu jemi po ashtu edhe në map tjetër, harrova me ua kalcu djem, po që si është do me thonë. Okej, okay, Dragonin blu ka me lonë që këtu. Dragonin Red Dragon ka me lonë pak ma lark djem, sepse ky po i bie këtyne edhe tana ma mi djek krejta. Kështu që White Dragon ka me lonë pak ma kënej për shkak se, okej, okay, ka me hyp pak ma nalt që të qyre ma shumë nashta. Të gjithë kështu që si ka me bo. Okej, okay, tre ant i kena zonë, qëtash këtu kena me lonë Black, jo Black. Kena me lonë Green Dragon këtu, sepse ky nuk është edhe qaqi fort, për mendimin të ndjem. Kalzoni ju, djem komente se qëti ju pëlqeu ma shumë, po mu me më thonë drejten, oke, okay, kam e lënë edhe një këtu. Mu me thonë drejten pëlqeu ma shumë që si iziu dhe po ashtu qaja. Jo. Oke, okay, që tash djem, direk kena me nis, direk kena me nis që tash djem. Shkojna deri sa të filloj wave. Djem, incoming wave, që tash, oh, paska skeletonat e. Oh, zombi i vogël. A është Duarte Munki? Oh, zoti ma thë, okay. Me sa duke djem, qëto nuk janë loj, po nuk e di pse kanë ardhë që ti loj. Nashta se duhet ta bësh peaceful, nashta jo e ka hard. Ok, pa unë burko djem, sepse që tash kanë me në ardhë, këshu që unë kam e vnu një mur, ok, ka skeletona plot, nuk e di se nuk është si mbas lojës që kjo, po nejse, kam e vnu djem bloka vetë që kam e uabo pak mazër për me ardhë kënej edhe marth kënej, sepse në qofë se kalojnë që këtu djem, këto i nga dalsojnë. Oke, okay, kam e vu nga gjithë antë, edhe po ashtu edhe këtu kam e vnu, që unë kam e nejtë që këtu djem, që si, oke, okay, s'kam edhe shumë bloka, oke, okay, nga dy bloka djem besoj se kam e konë mirë, edhe që këtu, oke, okay, po erdhen, po afru, që, oke, okay, qëta shenë në regull, këto pem kam e mjëllë që këtu shpejt e shpejt, edhe ku janë zombit? Janë të gjitha nga Johan. Ndërsa nga Johan, oh, tjem nuk ja kam iden, nuk e bes, oh, tjem qyre. Qyre, zombi nuk e di si që shu e thashin dushe këta. Okej, okay, nuk po duhet me mitat, sepse aj nuk po vim për vonë, që to vim për vonë. Okej, okay, hajde, dragona, luftoni zbashku, hajde. Dhe i mundohemi me i myt, ket, okej, okay, nuk e di pse po më hajt buk që tash, kam out qit. Nuk isha edhe pare për me bledjem, që si sepse i bleva të gjitha dragona. Okej, okay, hajde miti, mos i li me o afru. Okej, okay, këto dragona nuk janë edhe qaq mirë në fakt. Nuk po të ndihmojnë qaq që unë djemë, sese, oh, kjo me sa duket, oh, Blue Dragon, ko ka tepër i fort, sepse Blue Dragon djemë, i bë ka knockback, i qonë për të poshtë, dhe ndërsa ky i bardhi djemë edhe ky i bën i nga talisa, ndërsa ky i shili nuk ja kom i denë se qa është të bo, po duhet me i kjyr djemë, edhe në qofë se i kjyr, opo, ky po më lishat më. Ky nuk ka dasht me konë që këtu. Oke, okay, ky ready, mos i djek, lutë, mos i djek. Oke, okay, zombi këtu, ky, nërsa ky zio dhe ky po ashtu bën shumë damage. Oke, okay, nuk e di pse po shashtisin të dragonat, nuk po rinë edhe qaq mirë, po nejse. Oke, okay, to që janë me mburoja djem, jo zombi të për të, nërsa ky djem nuk është dasht me konë këtu. Sepse jo është të më qumë mu. Normal që, oh, djem, u afun shumë. Uafon shumë, mos. Ok, mesa duket 9 enemies, kena vetëm 9, mesa duket jem, qëtash, mesa duket se ma let jena tu e bo qëtash. Ok, që si myti, ok, vazhdem kënej, qyre, ky dragoni i zim po më pëtjen shumë, po ashtu edhe i bardhi, ndërsa edhe bluja djem është i fort, qyre që ishi noka, i qonë për mrapa djem, qyre. Hajde mo. Po, qyre se sa i hedh lark. Ndërsa ky grini nuk ja kam iden se çan bën, edhe një herë thash. Hop, miti. Eh, mos më ken mu këto dragonat asnjë sens mbre. Okej, po më hajt edhe buk po ashtu. Okej, gjithë këto qesi djem golda. Nuk e di anashta duhet me bo skip day që të mbarojnë nuket. Okej, më zarin, zjarin, zjarin. Qyre se çan bën dragoni i kuq. Po ma djek të gjithë bloka që kom pas vu për me më mbrojt. Heki, hup, mos. Djem, sa po vin me thyr këto bloka, djem, s'po munin sepse dragonat i mysin.
Okej. Okay. Dhe me sa duket kjo s'po marron diem, po me siguri duhet ta ndaloj unë. Kështu që kam e ndaluar çtash diem. Hajde më shpejt, më shpejt, më shpejt. Okej, okay, me sa duket diem vetëm 5 sekond bo skip diem u bë edhe ditë, domethën është nga fundi dhe kena vetëm 2 enemies edhe një edhe mbaron. Ku është tjetri? Uhuhu, diem qyri se çau të ndodh, por pak nuk më hypi ky njani. Ku është edhe një që kam met? Nuk ja kom iden. Çe ku është? Me sa duket diem e kena kryqë tash çit level, me sa duket diem e kena kryqë edhe një enemies që tash diem domethën kam arru diem çe kjo. Në rregull diem. Qa du në me bosh, ash kena 64-82 që si dushkujna dhe përforcojna adjem, por kena me ilon për në epizodin tjetër jem. Ok, jem shpresoj se ka për ty, mos haro me bo like, subscribe jem, daytime, dhe me thonë që ta shë jam i tir, por me bo përforcime e sene, kena me bo jem për në epizodin tjetër. Shqy dhjem, kalzoni në komenta, du në me vazhdu qit, ose as du në me vazhdu qit. Shqy dhjem, kam e ilon që këtu edhe që këtu kena me vazhdu dhjem në epizodin tjetër. Paqe dhjem. Just one night.